da, avans nu aveți mult. Avans de ndryshe. Edhe ki tjetër. Sot është një moment që çdo qytetar i Kosovës ka obligim për të kryer përballë këtij procesi demokratik të zgjedhjeve për mandatin e ashum katërvjeçar të pushteteve lokale. Prandaj sot jam këtu si qytetar i Kosovës, si qytetar i Prishtinës, ky obligimin tim qytetar të participimit në këtë proces. Kam besim të plotë se zgjedhjet do të jenë fair, të lira, transparente. Zgjedhje që do të dërgoj mesazhin më të mirë për Kosovën e re, për Kosovën evropiane, për të një të ardhme dhe më të sigurt dhe më të mirë për gjithë qytetarët e Kosovës.